Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Zëvendës kryeministri i Maqedonisë së Veriut Izzet Mexhiti thotë se po vijojnë bisedimet për ndryshimet në ekzekutiv pas largimit të Arben Taravarit, kreu të Aleancës për shqiptarët. Ai siguron se pozitat që ka vlenin në qeveri do të mbeten të vlenit. U vërtetua ajo që nuk mund të jesh edhe pjesë e qeverisë edhe me BDI-n, edhe pjesë e vlenit edhe me BDI-n. Tash kjo punë është absolvuar. Këto ditë jemi në bisedime intensive për formatimin e ri të qeverisë. Ato vende domethënë që kanë takuar vlenit në kaluarën, pa marrë parasysh që ka qenë pjesë e Aleancës, prapë mbetet në kuadër të vlenit dhe vlenit do jep më të mirët, më profesionistët për detyrat e reja. Deklaroi Izzet Mexhiti. Bekim Qoku është koordinatori i ri i grupit parlamentar të koalicionit Vlen. Ai prezantoi organizimin e ri brenda grupit parlamentar, të cilin për momentin e përbëjnë 9 deputet, kurse i 10 do të bashkohet pas finalizimit të dorëheqjes së Salim Sulejmanit. Koordinatori Bekim Qoku ftoi deputetët e Aleancës për shqiptarët Arben Taravarit të bashkohen grupimit, duke thënë se beson se as ata nuk e dinë se çfarë ndodh saktësisht në partinë e tyre. Gjykata kushtetuese në Republikën e Maqedonisë së Veriut shfuqizoi nenet kontestuese 17 e 18 të kodit zgjedhor të miratura në mars të vitit 2024. Përmes tyre u rit pragu i nënshkrimeve të nevojshme për dorëzimin e listave të pavarura në zgjedhje, respektivisht 1% prej trupit votues. Vendimi erdhi pas ngritjes së nismës nga ish-deputetja Liliana Popovska, por dhe një grupi të qytetarëve të cilët kontestuan ndryshimet e kodit zgjedhor. Me ndryshimet e kodit, kandidatët e pavarur viheshin në pozitë diskriminuese në raport me partitë, të cilat garojnë në zgjedhje, ndërsa e regjistruar me vetëm 1000 votues. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Kryesocialisti Edi Rama i ka bërë dinjërthirrje kandidatëve të Partisë Socialiste në të 12 qarqet e vendit të mbeten një skuadër deri në fund. Në këtë mënyrë ai doli kundër nismave të disa prej tyre që humbën në zgjedhje përmes listave të hapura për të kontrolluar kamerat që mbikëqyrin kutitë e votimit. Menjëherë pas apelit të kryesocialistit reagoi dhe Tauland Balla, drejtuesi politik i Partisë Socialiste për diasporën, këshilloi kolegët që i kërkuan KQZ-s pamjet filmike të numërimit të votave. Kodi zgjedhor i ka të përcaktuara procedurat që ndiqen në këto raste, por mos harroni asnjëherë që fal përpjekjeve të Partisë Socialiste kur ke qenë në opozit për të bërë transparencë në procesin zgjedhor, mos harroni që në një fazë të dytë pas këtij momenti është vetë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i cili përzgjedh një pjesë të kutive të votimit në gjithë territorin, rreth 1/10 e kutive të votimit të gjithë territorit që do bëj transparencë. Kështu që ti lejmë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve ta bëj Komisioni Qendror i Zgjedhjeve këtë transparencë. Ndërkohë që mos harroni që kodi zgjedhor përcakton shumë qartë që palët që mund të bëjnë aktimime janë vetëm partitë politike. Balla falenderoi të gjithë emigrantët shqiptar që i besuan votën Partisë Socialiste dhe Edi Ramës. Opozita shqiptare është e bindur për të mos njohur rezultatin e zgjedhjeve të 11 majit. Kryedemokrati Sali Berisha në një konferencë për shtyp kërkoi nga KQZ të mos shpallë rezultatin e 11 majit. Që në momentin kur ti garon me parti shtet, ato s'janë zgjedhje, po janë fars. Merr fund procesi zgjedhor, sepse garë nuk ka. Gara është fiktive, për arsye se ti ke në fush një shtet që ka mbrapa buxhete miliardash, që ka një logjistik të pafundme, që ka të gjitha mjetet e dhunës. Ndërsa nuk munguan dhe akuzat për Alti Dumanin, Sali Berisha akuzon kreun e SPAK se ka heshtur përpara 10 rapadive, siç pretendon ai, veprimtarisë më të egër kriminale elektorale të bandave. E morët vesh ju se si veproi administrata gjatë këtij procesi, se si mbylli gojën, se si shërbeu, si shpif e partisë skapi i Dumanit, se si heshti para dhjetra padive, para veprimtarisë më të egër kriminale elektorale të bandave. Deklaroi Sali Berisha. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.